Në qytetin e Kavajës është ngritur një ambient të ri edukimi për të miturit të cilët kanë kryer vepra penale. Në festën e organizimit për fundvitin mori pjesë edhe Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj. Mes të miturve të dënuar të vendosur në godinën e riedukimit në Kavaj është edhe Arbeni. Thotë se koha që kalon aty i ka shërbyer për të reflektuar. Ai ka marrë pjesë edhe në tre kurse profesionale. Trajtimi është shumë i mirë. Edukimi, kurset, stafi policor na ndihmon shumë edhe me edukimin ton. Dhe na kanë bërë mundësh sa jetesën sa më të lehtë. Burgu duhet të jetë opsioni i fundit për të miturit që kanë kryer vepra penale, tha Ministria e Drejtësisë, Etilda Gjonaj. Vitet në vijim të mundet që burgu realisht të jetë masa e fundit që të zbatohet për ta. Gjonaj së bashku me drejtues të institucionit ndoqën aktivitetin festiv në këtë ambient me rastin e festave të fundvitit. Aty u dhan shfaqje dhe u bë humor kurse në fund u shpërndan dhurata për të miturit.